Njoftimi i rëndësishëm nga Drejtoria e Transportit, siguracioni i detyrueshëm. Drejtoria e Përgjithshme e Shërbimeve të Transportit Rrugor sqaron se nuk është parashikuar asnjë gjob automatike për qytetarët nëse nuk pajisen me një kontratë sigurimi të detyrueshme për përgjegjësinë ndaj të tretve, brenda 30 ditëve nga mbarimi i saj të mëparshmes. Në projekt ligjin e depozituar në Kuvend është cilësuar vetëm fakti që përmes Qendrës Informacionit, si një bazë të dhënash zyrtare për shkëmbimin e informacionit, institucionet që ushtrojnë kontrollin në rrugë marrin të dhëna në kohë reale për mjetet të cilat janë në qarkullim në rrugë dhe nuk kanë një kontratë sigurimi të vlefshëm, thuhet në njoftim. Ja dhe njoftimi plot. Nisur nga një njoftimi publikuar ditën e sotme në media dhe portale, në lidhje me aplikimin e gjobës automatike, me rastin e mos pasjes së siguracionit të detyrueshëm për mjetin, ju njoftojmë se Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë dhe Drejtoria e Përgjithshme e Shërbimeve të Transportit Rrugor kanë vendosur të parën mbrojtjen e interesit publik gjatë ushtrimit të kompetencave funksionale dhe gjatë hartimit të politikave në sektorin e transportit rrugor. Në projekt ligjin e depozituar tashmë në Kuvend nga ana e Këshillit të Ministrave për disa shtesa dhe ndryshime në ligjin numër 8378, datë 22/7/1998, për Kodin Rrugor të Republikës së Shqipërisë dhe që është në pritje për diskutim në komisionet e përhershme parlamentare përkatëse, nuk ka të parashikuar aplikimin e një gjobe automatike ndaj qytetarëve në rast se nuk pajisen me një kontratë sigurimi të detyrueshme për përgjegjësinë ndaj të tretve brenda 30 ditëve nga mbarimi i saj të mëparshmes. Në projekt ligjin e depozituar në Kuvend, është cilësuar vetëm fakti që përmes Qendrës së Informacionit, si një bazë të dhënash zyrtare për shkëmbimin e informacionit, institucionet që ushtrojnë kontrollin në rrugë marrin të dhëna në kohë reale për mjetet të cilat janë në qarkullim në rrugë dhe nuk kanë një kontratë sigurimi të vlefshëm. Qendra e Informacionit, e cila përmendet në nenin 9 të projekt ligjit të depozituar në Kuvend, është e parashikuar më herët në nenet 4, 38 dhe 41 të ligjit numër 10076 datë 12.2.2009 për sigurimin e detyrueshëm në sektorin e transportit.